Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Habit studimi fundit, këto janë ushqimet që mbrojnë trurin dhe forcojnë kujtesën. Ka shumë aktivitete që ndihmojnë në përmjërstimin e shëndetit të trurit, si që janë përvecimi aftëstive të reja, ledzimi, aktiviteti fizik dhe gjumi i mjaftueshëm. Me gjitha të reagimi ushqimor është një element kyç për të mbajtur trurin tuaj të ri, edhe me kalimin e moshës, një rol të rëndëstishëm për këtë luajnë disa perimet të caktuara. Perimet me gjete jeshile Perimet gjete jeshile si për shëmbu, spinaci, kale ose rukola, Janë gjithashtu të pasura me vitaminën K, folate, beta-karotin dhe lutein. Këto lëndu shqyëse luaj një rol të rëndëstishëm në shëndetin e trurit. Këto perime janë të pasura me antioksidantë të cilën dihmojnë në luftimin e dëmtimit të qelizave në trupin tonë. Sa më pak dëm të bëhet në qeliza, aqë më i shëndechëm dhe më i fortë, do të jetë truri edhe trupi juaj. Perimet e kryqëzuara Këto loj perimesh duke përfshirë këtu, brokoli, lakrët e brukselit, lule lakrën e shumë të tjera janë një burimi fuqishëm i vitaminës K dhe i folatit, vlera ushqyëse të rëndësishme për funksionet njëse edhe trurin. Ne ju sugjerojmë brokoli një cili jepë, përfitime pozitive për shëndetje në trurit tuaj. Perime në gjurë për të kali, patate të ëmbla dhe perimet të tjera sti karotat, specat e kuqë dhe kunguit, janë burime të shkëllqyra të beta karotenit dhe antioksidantëve të shumët. Ato luftojnë radikalet e lira të cilat shkaktojnë dëme në qelisa dhe për më tepër, si pas një studimit të fundit beta karoteni mund të jetë shumë i dobishëm për së mundjet neurologikës të Alzheimer. Panxhari, panxhari është një burim i pasur i nitrateve dhe i acidit folik, të cilat nxisin edhe më tej rrjedhjen e gjakut në tru. Kjo gjë përmirëson funksionet njohëse të trurit. Acidi folik i njohur gjithashtu si B9 ka treguar se ndihmon në ullin e reziku të disa që regullimeve neurologike dhe psikologike si alëzhajmer dhe depresioni. Korni të gjitha përfitimet e panxarit duke përfshirë atë salat ose duke konsumuar në formë lëngu së bashko me molën jeshile dhe karotat. Të konsumoni sa mëte për perimet të mundeni, është një nga mënyrat më të mira për të kujdesur jo vetëm për shëndetin, por edhe për të gjithë organizmin tuaj. Për forcimin e kujtesës, ja produkte që ju duhen gjdo ditë. Ju ndo shpesh të arroni ku keni vën qelsat e shtëpis, makines, telefonin apo syzet, ndo se më pas keni zbuluar se i keni të vëna, kujtesa e do bët është një problem i cili prek miliona njërës në botë, dhe që në përdiqëmëri mund të jetë me të vërtet një kokë qarje. Problemet me kujtesën janë gjithë një e në rritje me kalimin e moshës, ato ndikohen dhe nëziten nga problemet me gjumin, stresin, depresionin, mungesa e vitaminës B, tiroidja dhe gjithashtu duham piri alkoli dhe ilacet. Në raste më të rënda, kujtesa e varë për nëzitet edhe nga skleroza, apo së mundja Alzheimer. Në këtë video, ne do të trajtojmë problemet më të thjeshta me kujtesën që nuk kanë të bëjnë me këto së mundje. Së mundje të rënda të kujtesës kërkojnë një trajtim të specializuar mjekësor dhe jo thjesht kura naturalit të cilat përgatitë në shtëpi. Këtu do të zbuloni ushqimet të cilat ju nevojiten për një mëndje në formë. Bajamet për kujtesë të mirë bajamet për kujtesën dhe fuqinë e trurit. Ato janë të pastura edhe me antioksidant dhe acide indyrore omega 3 të cilat janë fantastike për kujtesën dhe shëndetin e syve. Gjusni 5 deri në 10 bajame në uj dhe të nesërmen grinja ato në mikster pa kur. Masën e përftuar Zdjeni duke konsumuar gjithashtu një got me qumësht, shtoni mjaltë edhe pjeni atë qdo dit për të pak të në 30 dyrri në 20 dit. Rozmarina për një kujtes më të mirë. Kjo bim është fantastike dhe ideale për kujtesën dhe për trurin. Zdjeni një tufë rozmarinë në uj për plot 5 minuta. Kuloj lëngun dhe shtoj mjalt, pjeni qdo dit 3 dhe në 4 javë, ju mund të përdorni edhe vaj esencialë rozmarine duke nuhatur atë qdo dit. Vaj i peshkut Suplementet me vaj i peshkut gjithashtu e përmjërsojnë kujtesën dhe funksionet e trurit. Acidet indyrore të cilat janë të gjendura tek vaj i peshkut. Parendalojnë po ashtu formimin e plakave të trurit të cilat ka në lidhje me së mundjen e alëzhajmer. Merë një 600 mg vaj peshku qdo ditë, u shqeuni regullisht sa të keni mundësdi me salmon, sardele. Frutat e pyllit Frutat e pyllit si që përshëmbull janë boronicat, qërshit dhe manaferat janë një burim i shkëllqyër i flavonoidës të cilët për funksionin e trurit dhe kujtesën, konsumojnë ato regullisht në mënyrë që të merni vlerat më të mira. Ndërushimet e tjera më të mira për shëndetin e trurit janë avokado, panxari, lëngu i kockave të mishit, brokoli, selinoja, vajarës të kokosti dhe qokolata e zezë. Këto janë gjashtë ushqimet më të mira dhe të shëndechme për trurin. Rukola Studime të regohet se njërësi që hanë një ose dy racione me të gjelbra në dit, kanë aftësime ndore të dikujt një mbëdhjet vjet më të ri se ata që nuk konsumojnë barishte dhe perime të gjelbra. Rukola po ashtu është një nga barishtet më të mira për trurin, është një barishte me dhuntit të shumta për shëndetin e mirë. Ajo përdoret kryestisht në salata, por edhe mund të gatuhet kras perimeve të tjera. Boronicat, Ky frut pëlli është një nga ushqimet më të mira për trurin. Konstumi boronicave ullë rezdiku në alejajmer me 53%. Si pas studimeve, të gjitha frutat e pyllit janë të mira për shëndetin, por boronicat janë të pastura me flavonoid. Everda e verda e vezës E verda e vezës përmban vitamina të kompleksit B të cilat e përmirësojnë shëndetin e trurit. Këto vitamina forcojnë kujtesën dhe ndihmojnë që lizat e trurit që të komunikojnë në mënyrë më efikase. Vaj u lirit, shkencëtarët konfirmojnë se konstumi vaj të u lirit mbron aftësit e kujtesës. Konstumimi për diqëm i vaj të u lirit ju ndihmon që të menagjoni, peshën tuaj të kontroloni sasit e sheqerit, të lehtësoni depresioni dhe të mbrojni nga së mundit kronike. Salmoni Ky peshk është i pasur me acide indyrore omega 3 që janë thelbësore për shëndetin e trurit. Këto acide paksojnë inflamacionin dhe stresin oksidues në tru. Arrat Edhe arrat konsiderohen të mira pasi ato përmbajnë acid alfa-linoleik, një acid i me bazë bimore. Ekspertët thonë se njerëzit që konsumojnë arra rregullisht janë më inteligjentë dhe më mendjen prej. Mirë po, duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvëndësojnë, i lachet e përshkruar nga mjeku. Nëse doni të dëgjon një video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!